Na, sot kemi mbledhje të kuvendit komunal. Ata që kanë mbajt mbledhje mbrëmje, ato t'i tregojnë partitë veta, jo në kuvendin komunal. Unë bëna pyetje. Se, që tri vite, trafo paraqitet në Bilinicë, ka qenë 2016, ka qenë 2017, është e 2018, nuk është kryer. Se sa kemi punu na, e din ata. Unë bëna pyetje, se çka është bërë, dhe çfarë pagesë është bërë për transfer stacionin në Buenos, mjetet kur pësup shpunu asgjë. Dhe bëna pyetje, a ka të nënshkruar ndoj aneks kontrat? Apo jo? Bëna pyetje rreth rregullimit të shtratit të lumit Tërnovës. Në raportin e juaj thuhet se është paguar 18 milion këtë vit. Dikon 17 milion diçka. Asnjë ditë punë. Dhe unë bëna pyetje. A është bërë pranimi teknik? A ka të nënshkruar ndonjë aneks kontrat rreth atij projekti? E jo të mullini, jo të aj, ato e runin shpe. Shpijen, mos më përzi këtu. Unë në projekte në thash ku është realizim. Shpijen, mos më përzi këtu pëton. Unë e kërë foli shuj, se të ndigjova. Zero, e ti, alama zero. Ti shpijen, mos më përmen këtu. Shpijen, le. Se unë nuk jom për atyve që ti shpo të shpijen atë, unë jem shafë. Ja, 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 atë, a, e di ku shjen, ti e di. Pa, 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 ti ato shaj kishti. Me mu qishtu. Ti je vetëm një pis. Kur gjogja? E, të utan, më kanë rejnë qashtu. Gomar, pis je. Pauz. Ata shumë. E shumë mi si. Në zvjet varë, mare. Hajt, pauz. Vjer pes, mare. Të vjet varë. Shko deklarosh, ashtu. Unë po bëjt pitje të vëmë tregëm puna tjera. Shka po... Së drill. Pauz, jirë. Mune, ja. Pauz. Së drill. As pak. Pauz. E shofi këtë. As pak. Nuk ka shumë. Pisot. Jo, unë nuk... Dhe një sot më përsi. Po, po. A pisot e të shumë. Pisot e unë po bëj pytje realizimin e projekte. Po, po, djallë të bo, pa unë e shumë shumë. Po, te alama zero. Shë po bëjë, bëjë. Së po t'vjen marrë. Po s'pë t'vjen marrë. Jo, kur si kom qitë? Ja, ja. Kemi qelë vendet punës. Ju i kini qitë. Edhe pik thani. Para tre ditve i kini qitë e pik thani. Marrë e s'pë i vjen. S'pë t'vjen marrë që po falë. S'pë t'vjen marrë. Shonë salën. Marrë. Pauz, ju lutë edhe s'ka shka me pauz është. Pauz.